Ky vit i ri shkollor do të nisë me një numër të ulët të nxënësve në klasën e parë në qarkun e Korçës. Nga 1754 nxënës të regjistruar një vit më parë, këtë vit do të ulën në bankat e shkollës 1526 nxënës, 110 prej tyre pa mbushur moshën 60 vjeç, por që e mbushin brenda muajit vjetor. Shkak për këtë ulje është emigrimi dhe rënja e numrit të lindjeve. Për shkak të rënjes së numrit të nxënësve, nuk janë hapur klasat e para në disa shkolla. Gjithashtu, nisur nga kjo situatë, ka mësues të cilët kanë dalë pa ngarkesë mësimore, por gjatë këtij viti do të punohet për mundësinë e sistemimit të tyre me anë të lëvizjes paralele të detyrueshme. Për këtë vit mësimor, shkollat janë gati për të pritur nxënësit me përjashtim të atyre shkollave që janë në rikonstruktim, por që mësimi është vendosur në mjedise të tjera. Ndërkohë, sipas zyrës arsimore Pogradec, bëhet e ditur se një shkollë në fshatin Podgozhan do të mbyllet për shkak të numrit të ulët të nxënësve, duke u transferuar në një shkollë tjetër në qendër Trebinj. Sa kaq, për këtë vit do të ketë 9 shkolla të arsimit bazë ku mësimi do të zhvillohet me turnë. Nardi, këtë vit të ri shkollor 2023-2024, si është numri i nxënësve për qarkun e Korçës? Pa diskutim, si kryetari sindikatës dua të flas, sepse kam kontaktuar pothuajse të pjesën më të madhe të mësuesve në rrethin e Korçës. Është shumë shqetësuese, ka qenë shqetësuese edhe vitin përpara, por sapo vjen viti pas vit, bëhet një shqetësim vetë, sepse kjo gjithë numri i largimeve të nxënësve përkthehet në shifrat e numrit të mësuesve të cilët mbeten pa ngarkesë mësimore. Pra është një problem shumë i madh, do thoja në jo vetëm në qytetin e Korçës, por pothuajse në gjithë Shqipërinë është një gjë e tillë, por edhe në Korçë shumë e ndjeshme dhe kjo vit pas viti vjen me mungesën e nxënësve, të cilët mesa kemi marrë vesh, sepse shifra zyrtare mund t'i gjeni vetëm në drejtori arsimore, ata i kanë shifra zyrtare, por janë 4 klasa të para më pak pra këtë vit shkollore i cila nis ditën e anë. Pra që do të thotë të përkthehesh në mësues, janë 4 mësues më pak, por nuk janë 4, sepse ky brez do të rritet, do të vazhdojë më tej duke shkuar në klasën e 5, të 6, në gjimnaz, pra duke u larguar njëri pas tjetrit, pra po të mblidhen shifrat e mësuesve, kemi shumë mësues më pak në vitet në vazhdim. Po, çfarë do të ndodhi këtë vit me ata mësues që nuk kanë ngarkesë mësimore? Si do të procedohet? Kjo është sërish një pyetje. Ne propozimet tona si sindikati kemi bërë në Ministrinë e Arsimit për të ulur numrin e normës mësimore të mësuesve, për të ulur numrin e nxënësve për klasë, pra është një shifër e cila duhet të ulet edhe më shumë në mënyrë që mësuesit të mbajnë në sistem, pra të jenë pjesë e sistemit. Është gjetur një zgjidhje me mësuesin ndihmës, por edhe kjo është një zgjidhje provizore, sepse mësuesit ndihmës duhen brenda specialitetit të tyre dhe kjo është një vështirësi tjetër e cila aset nga pjesa e sistemit të mësuesve. Pra, vit pas viti mësuesit do të kenë probleme, nuk është se do të kenë vetëm të vit shkollor, probleme do të kenë edhe mod, do të kenë edhe 2 vite më vonë dhe kështu me radhë do të përkthehet ndryshe në një mungesë të nxënësve dhe mungesë të mësuesit. Ndërkohë sa i përket përgatitjes së shkollave, deri ku janë këto përgatitja? Ka pasur ndonjë mungesë? Ka pasur diçka tjetër që... Dëgjoj, ajo që dua të theksoj është të paktën ajo që bëri bujë vitin e kaluar, ka qenë SMIP-i, i cili është një sistem i cili hidhen notat, pra nxënësit i marrin notat nëpërmjet e Albanias dhe mëtej u premtua që gjatë fillimit të vitit shkollor, pra ditën e anë do të kishim edhe iPad-et me vete të gjithë mësuesit, nuk e di çfarë ka ndodhur, këtë pyetje mund t'ia bëni drejtorisë arsimore për të thënë se çfarë ka mbritur tek mësuesit dhe si do t'i hedhin përsëri notat në SMIP mësuesit, të cilët do thoja duhet të pajiseshin patjetër me mjetet elektronike për të hedhur notat. Ndërkohë problemet tjera për shkolla ka apo çdo gjë është? Probleme, nuk ka gjëra të tilla, por ne e thamë pra numri i nxënësve, pra mungesa e tyre e cila është shumë e lartë dhe pa diskutim që kjo vjen për shkak të emigracionit dhe të lindjeve, pra janë dy bashkë. Ky është një nga problemet më shqetësuese, ndërkohë që për sa i përket gjërave të tjera nuk mendoj se do të ketë.